edhe treshja e Mikael Meira, Florent Avdyli, Robert Rahmani. Presim tani, shikon në kronometrin e ti, Bardhajeti, fillon ndeshja. Stafa. Stafa, kryon hapësirën, goditja dhe... Ky është tentimi i parë, minuta e... Musa, nuk e ka larguar topin mirë Musa aty dhe tani rast ideal për skuadrën e Liris. Por, çojmë si Maneka, nuk ja doli goditja më pas dhe intervenon Meira. Halili, harkimi në brendit të zonës në drejtim më të Shilovës, pas siguri në mbrojtje, Zungrana! Vjet, 15-20 sekunda, kur mblidhe në fond, dhe do të ketë tjera. Ja, të thani një goditje, mjaftë e rrezikshme ishte kjo, nga Florent Avdyli. Shumë e rrezikshme. Arkim shumë i mirë aty, Zungrana, të lëfi e madhe, nuk arrit të prek. Fare topi Zungrana, kërkon në skuadra, Feronikelit penalti, Halili. Halili gjithjo. Ndërin aty Abazi, nuk është larguar mirë topi. Avdyli, ja tani rast ideal këtu për skuadrën e Feronikelit dhe çka ka lëshuar Robert Rahmani. Minuta 38. Ali Dema kërkon topin në kraun e djathtë, nga vazaj ka ide tjetër, Stafa goditja, jashtë, 43 minuta, mbetet 0-0. Pasim i mirë, ja tani mundësi këtu për skuadrën e Feronikelit, krejt në përfundim të pjesës së parë, sërish. Avdyli arkon, goditja aty dhe 1-0. Avancon në skuadra e Feronikelit, Shilova ka realizuar me startuar pjesa e dytë, i pambulluar këtu, nga mbrojtja. Bukur lirohet aty Halili dhe pason shumë mirë tani, të shohë mundësi për skuadrën e Feronikelit. Goditje e plogësht dhe largohet rreziku, vazhdon me gjithë ato aksioni, nuk ka pasim të duhur nga ana e Shabanit. Më pas një goditje nga distanca, Gavazaj. Mund tjetë rrezik tani goditja, 1-1. 1-1, gjithçka dukej në rregull këtu. Top palla i kapiteni barazon në minutën e 62. Gjithçka në rregull është këtu. Berisha, ka po në këtë pasim, Gavazaj, lëvizje mirë, pozicioni është i rregull dhe dërryrja vendimtari Dube. Harkimi Dubes në drejtim të Bunjakut, rasti aty dhe... Harkim në brendin të zonë, Sali Dema dhe... Do të ketë kujdes të Topalaj, ka po në tani... Mundësia për Feronikele që që dojë dhe 2-1. 86 minuta fiton Ajdari. Lojtari me shumë përvoj. Dhe Feronikele rikëthen e përsin 2-1. Qfar gabimin nga kaluar. Arkimi mirë, golditja me kokë, nuk ka rrezik këtu. 25. Dy mbrojtjet më të pasigurta në Super League. Stafa nga distanca. Minuta e fundit e ndeshjes, nuk është i saktë. Të inkuadruar nga banka rezervë dhe ja, mbyllët këto.